أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيد المرسلين وخاتم النبيين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. E falenderojmë dhe madhrojmë se çdo herë Allahun e lartësuam, shojmë salavate për pejgamberin ton të bekuar sallallahu taala alaihi. Pastaj lutemi për familjen e tij, shokët e tij dhe për gjithë besimtarët e besimtarët, gjallës e të vdekun, edhe për ata që kanë marrë pas neve deri në kiamet. Falenderojmë Allahun që në 11 takime jemi me librin Riyadus Salihin, kopshti i të devotshmëve. Edhe nashta këto takime neve na dokën të shkurta, edhe na dokën ashta tralla një herë në javë, po nga pak, vetë se kemi ardhur tek hadithi 63. Jemi në kapitullin Kitabul Muraqabe, kapitulli mbi këshyrjes, i kontrollimit nga ana e Allahut që ja bën robët të tij. Edhe në hadithin e 63, imami na sjell një hadith që transmeton Abdullah ibn Abbas, djali i xhaxhait pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky e tregon një ngjarje mjaft interesante prej jetës së tij së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot, isha me pejgamberin alayhis salam në një kafsh ose mjet udhëtimi. Pra, kuntu khalfa nabi, isha pas pejgamberit alayhis salam në deve ose ka mujt me qenë gomar. Mas pari shiko modestinë e pejgamberit alayhis salam. Ani pse ka qenë njeriu më i zgjedhur edhe më i dashur i Allahut, ka qenë aq modest sa që ka udhëtuar me ato që kanë udhëtuar njerëz edhe në dëm të asaj kohe. Përveç kësaj e ka ngushtuar veten e tij, sa që në kafsh po e merr edhe Abdullahun, i cili ka pas veç 11 vjet. Po e merr thot edhe isha duke u mbajt për pejgamberin alayhis salam, a kafsha po ecte. Edhe thot, po e dëgjoj pejgamberin alayhis salam duke më thënë, ja gulam, o djalosh, o ti voglushi i ri, o ti djaloshi i ri. Pejgamberi alayhis salam e ka shfrytzuar çdo moment vllazën për me dhënë këshill. Tash ka qenë në udhtim, ka qenë me Abdullah ibn Abbasin që e ka pa që është djalë i ri po i mençur. Edhe është lut për të pejgamberi sa më ka thënë Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wila. O Allah, jepi kuptueshmëri të fesë edhe mësoj atë ta'wilin, tefsirin e ajeteve. Pra pejgamberi sa e ka shfrytzuar çdo moment për me mësuar shokët e tij. Tash kur ka qenë me Abdullah ibn Abbasin në kafsh, edhe Abdullah ibn Abbasi prej mësimeve që i mësu me nderu pejgamberin alayhis salam nuk po flet. Po pejgamberi alayhis salam po e thirr, po thotë ja gulam, o djalosh. Inni uallimuka kalimatin. Më dëgjoj me vëmendje se po du me t'i mësu disa fjalë. Thot Ibn Qayyim el-Jauziyja, një prej dietarëve të mëdhaj, thot kur ka meditu gjatë mbi këtë hadith, hadithin e Abdullah ibn Abbasit, ka meditu thot atë gjatë, sa që për një kohë, mendja jame nuk ka qenë angazhume me asgjë tjetër vetë se me këtë hadith. Edhe thot, aq thot më ka mahnit ky hadith, sa që e kam kuptuar se sa ignorant është ai njeri i cili nuk i din edhe si praktikon çdo fjalë që pejgamberi alayhis salam ja pas ka mësuar Abdullah ibn Abbasit. E na sikur se tham dersën e kalum, nashta se kena pat fatin me i dëgju direkt me pejgamberit alayhis salam, as nuk i kena pat fatin me kanë pas ti në deve edhe me ngu çka po na thot, mirë po e kemi fatin që pas 1400 vjetëve në njënë e xhamijave të tij me lexu direkt fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po thot, o djalosh, unë po du me të mësu ty disa fjalë. E para thot, ihfadhillaha yahfazka. Ruaje Allahun e Allahu të ruan ty. Këshilla e parë që pejgamberi sa për jep Abdullah ibn Abbasit, ruaje Zotin. Ihfadhillaha. Ruaje Allahun. Çka është qëllimi ruaje Allahun? Allahu nuk ka nevojë për me rujt.
Mirë po qëllimi është ruaje Allahun, ruaje fenë e tij, ruaje shariatin e tij, ruaj dispozitat e tij, ruaje çata mësimet e tij, porositë e tij, ruaje Allahun, pra ruaje çata që Allahu na ka zbrit. Nëse thot të bën këta, thot Allahu të ruan ty. Kjo është grad e lartë e imanit. Njeriu me ik haramit jo vetëm pse është haram, po ik haramit për shkak që me një farforme e ruan Allahun edhe e ruan veten e tij. E ruan Allahun në qëllimi që nuk ja lejon vetes së tij që Allahu më e pa në një gjendje të tillë, që Allahu më e pa në njërin prej mëkateve. E ruan Allahun që Allahu mos me apru punën Allahut me dënu robën e tij. Që kjo është ruaje Zotin. Pra hatri Allahut, njeriu nëse arrin këtë grad ka me lan shumë vepra. Ani pse nefsi e thërret në to, ani pse shejtani ja hjeshon, nëse njeriu e ka dert me rujt Zotin, pasha Allahun edhe ato gjunahe i gërditën në sytë e tij, edhe i bëhen të pakojshme për nefsin e tij. Ani pse nefsi e thret për to, shejtani ja hjeshon, ama kur e ka dert me ru Zotin, vet e shes se si ik pe atyne gjunahe. Në këmbim të saj, po i thot pejgamberi alayhis salam, nëse ruan Allahun dije se Allahu ka me trujt ty, ka me trujt pej dënimit të tij, ka me trujt pej lajthitjes, pej devijimit, ka me trujt dynjan, edhe ka me rujt ahiretin tonë. Kjo ruajtja Allahu që ja bën robit të tij është në shumë dimensione. E para që përmendin dietarët është ta ruan dinin. Se e para ke ruaje Zotin, ruaje dinin e Zotit. Nëse ti e ruan Zotin, e ruan dinin e tij, Allahu ta ruan imanin tënd. Pasha Allah nuk ka me dhënë Allahu diçka më të shejt, e diçka më të çmueshme, se sa me ta rujt imanin që e ki në zemrën tonë. Nuk mundet me dhënë Zoti diçka më madhore, se sa me ta rujt imanin që e ki në zemrën tonë. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Dhe ti o Muhammed, pa të me anu pak kata. Mirë po, sikur se na mos t'i forconim kamët e tua, e ti të anoje nga ta, tha kishe me u shkatru ti, i dhelle edhaknaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat. Kishe me dhanë 2 fish dënim në dynja, 2 fish dënim pas vdekjes tane. Po tha Allahu, unë e ke shaj që ti forcova këmbët e tua Muhammed, edhe ti nuk devijove. Subhanallah. Kjo është që kjo ruaj Allahun, Allahu të ruan ty. Jemi një gjunah, e ruan ti Zoti, nuk e bën gjunahën, Allahu të ruan imanin tënë. Sa për njerëzve nuk e ruajnë Zotin, rrjedhimisht a Zoti se ruan tani ata. Pse? Se hin me një gjunah, e ai gjunahu e thirr në një gjunah tjetër, e gjunah pas gjunahu, edhe sot fatkeqësisht i njohëm plot për vllaznive musliman që kanë deviju. Pse? Se ai nuk e ruajti besën me Zotin, edhe Zoti nuk e ruajti tani imanin e tij. Ihfazillaha yahfazka. Nëse don me trujt Zoti, ruaje të njëherë Zotin. Tani Allah ka me ta rujt imanin tën, ka me ta rujt rrethin tën, ka me ta rujt e dynjan tëne. E dini ngjarjen e Musait alayhis salam me Hidrin. Edhe e dini ato 3 pikat ose 3 gjërat e çuditshme që Hidri i ka bë, e Musa alayhis salam s'ka mujt me i pranu. E para ka qenë kur kanë hyp në anije, ata djem nuk po i marrin parë Musait edhe Hidrit, e Hidri po fillon e po don me ia djeg anijen. Ja u prish anijen. Ngjarja e dytë që Musa nuk mundet me pranu me Hidrin, është që kur zdrypi në tokë, vjen ai fëmia i vogël me përçaf Hidrin, Hidri e përçaf edhe e mbyt fëmin. Edhe ngjarja e tretë, kur janë të kalu ka shtëpia e jetimave, e po don mu rrëzu muri, e poshtë murit ka qenë një thesar që ka qenë i babës së jetimave, vend që me ia dhon ato parë jetimave, edhe me bë sevap, Hidri po e drejton murin edhe po i mshef parët.
Tash Musa a.s. po i thot, 3 janë gabim. Hidri i thot, ti tregojnë pse nuk janë gabim. E para, thot, ja kom dëmtu anijen aty në djelmoshav, për shkak që pas ati aty në brigje, ka qenë një mbret. Ka marrë anije të re, ku do që e ka pa. E këta malet, makollaj, e rindërtojnë që atë anijen që ja u prisha unë, sa me marru një të re për fillimi. Kështë që ka pa të arsye pse e kum djeg. Thot, e kum byt atë fëmin, për shkak që ka qenë e shkruar, nëse ai fëmi ka mu rrit, ka mu bë pa besimtar, madje ka me i tërhiq në kufër mos besim edhe 2 prind të tij. Jam byta, në 4 vjet ka mi adhan Allahu një vlat hajrit edhe të mirë. Thot, pasunin nuk ja dhash jetimave se janë hala nën udhëheqësin edhe nën pronësinë e xhaxhait të tij. E ai është një relig, momenti kur ja dhon pasurin, e merr edhe shfrytëzon për veti. E mshefa, kur të rriten jetimat, ku me shku edhe me ja u kthy pasurin e babës së vet atyne. Te kjo ngjarja e jetimave, te kjo çështja e jetimave, thot Allahu, wa kana abuhuma saliha. Jetimave ja kemi rujt pasunin veç për një arsye. Jo pse janë jetima. As jo pse Allahu ka rahmet me jetimat, se kjo është diçka e ditën. Mirë po, abuhuma salihan. Baba i tyne u kanë burri mirë. Babën tyne ka pat musliman të mirë. Pra Allahu po e rujka edhe familjen tane nëse te ke rujt Allahun atje. Allahu po marr ka përsipër mbrojtjen e familjes tante nëse te ke rujt Allahun. Ruaja Allahun, tha, Allahu të ruan ty, ju veç ty, edhe vlatet tu. Babën tha kam pa tha burr të mirë, andaj na ja kemi rujt pasunin. Andaj edhe pejgamberi alayhiselam po i thot Abdullah ibn Abbasit, ihfazillaha tajidhu tujahak. Ruaja Allahun kemë e pat krah çdo herë. Devotshmit, Allahun e kanë krah çdo herë. Këshirin fatkeqësi. Na nuk thona që të devotshmit nuk sprovohen, na nuk thona që të devotshmit nuk kanë telashe. Mirë po, në krah e kanë Zotin, për dallim për aty në tjerëve. Në krah e kanë Allahun, se e kanë rujt Allahun, e Allahun nuk i levet. Pas kësaj pejgamberi sa po e këshillon Abdullah ibn Abbasin edhe me disa fjalë tjera. Ka po qef pejgamberi alayhis salam, sikur se dini, që të sahabët me mbjell një lloj krenarie. Pejgamberi sa mi ka urrejt, po themi, ata njerëz që nuk kanë pat personalitet. Njerëz që kanë qenë të dobët. Njerëz që nuk kanë pat karakter. Pejgamberi sa të sahabët ka pat qef me mbjell edhe me gdhen një karakter të fortë. Abdullah ibn Abbas që ka pat veç 11 vjet, po i thot: "Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah." Nëse ke vendos me lut dikon, lutë Allahun. Edhe nëse ke vendos me kërku mbrojtje prej dikojna, edhe ndihmë prej dikojna, kërko vetëm prej Allahut. O djalosh, nëse ke vendos një jetën tane me lut dikon, që kjo mos tjetë kërkush tjetër para Allahut. Allahu do të me konë qaj që në momentin e parë kur jenë fatkeqësi, ty të shkon mendja mas pari të kaj. Momenti kur e vendos me kërku ndihmë prej dikojna, i pari do të me konë Allahu. Për dallim prej neve, mentalitetit ton, që na fatkeqësisht në shpesh raste, Allahu në lajna alternativën e fundit. Masi që të shtjirëm krejt mundësit, thojna dorë të Zotit. Sa thojna qadar Allah, caktimi Allahut. Po pejgamberi sa po i thot Abdullah ibn Abbasit, i pari do të me konë Allahu. I pari që ty të shkon mene kur e kini telash, edhe kur e kini problem, do të me konë Zoti. Andaj pejgamberi sa në hadith tjetër, për me vërtetu këta që po e themi, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Li an ya'khudha ahadakum hablahu ala dhahrihi." Thot me marr në njëri prej tyre kanopin e me vendos në shpinën e tij. Edhe me shku në mal, me marr dru, e me i prua me i shit ato në qytet.
Dhe kështu en yakuffa Allahu wajhahu, Allahu ja ruan fytyrën e tij prej lypjes, është më e mirë për të se sa me i kërku njerëzve. E ata ose i dhajnë, ose nuk i dhajnë. Pra pejgamberi sa për i thëtë sahabëve, ma mirë është me marë litarin, e me shku në mal, e me marë dru e me pru me i shit, se sa me shku me ashtre dorën dikujt, e ti me met në mëshirën e ti, apo dënë me dëdhan, apo dënë mos me dëdhan. Pejgamberi sa më ka po qef, që shokët e ti me i pa me karakter të fort, kjo ka qenë traditë e pejgamberit a.s. Mundi me paramnu devën. Sa e zëshme është me zbrit njëri për devës. Mas pari devja ka këgja një farë procedurë veç dhe të nalët, e jo mëse edhe dhe i sa të zbret njëri jo për i saj. Pejgamberit a.s. kër i ka ra shkopi për devës, shkopi ti, si ka thonë kërkujt, ama shkopi. Devën e kanal. Devën e kanal, e ka marrë shkopin, u hypa pendeje. Kur të kërkojsh, kërko prej Allahut, edhe kur të kërkojsh mbrojtje, mbrojo vetëm me Allah. Pas asaj, pejgamberi a.s. po i thot, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Edhe dije, kuptoje mirë, se nëse krejt ummeti ngritën në këmbë me ta ba një të mirë, nuk mujnë me të ba ma shumë se sa ta ka shkruar Allah. Edhe nëse krejt ummeti ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in, të bohen me ta ba një të keqe, lam yadurruk, s'mujnë me të ba dëm, illa ma qad katabahu Allahu alejk, pas ata që ta ka shkruar Allah kundra teje. Rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf, janë ngritë lapcat që kanë shkruar në Lauhi Mahfudh dhe është tharë në gjyra. Punë e krymë është kjo. Pra besimtari e ka një personalitet të atil, sa që kur të sprovohet pasandaj me diçka, e përdor këtë hadith, janë ngritë lapcat, e thanë gjyra. Pra për jam i për i dhe ti prap me sebepet, ti mos i lepa i marë sebepet. Mirë po në fund të fundit, dije që ka me ndodhë vetëm aje që ka qenë shkrume. Andaj, e kemi përmenë edhe ma herët, hadithën që shkon ai sahabio, ose ai beduini, tek pejgamberi a.s. i thët, Masha Allahu wa ente, le të bëhet aje që dënë Allahu dhe ti o Muhammed. Pejgamberi a.s. i ndryshën gjyra, sikur se transmetën Buhariu, i ndryshën gjyra aftyrës, edhe thët, e te gjaaluni lillahi nidda, apo më bën mua ortak me Zotin, Masha Allahu faqat. Pas çka don Allahu bëhet. Mësim madhështor. Pas çka don Allahu bëhet. Vetëm ajo çka don Allahu ka më bë. Mos më përzi mua me Zotin. E te gjalu lillahi nidda, apo më bën mua ortak me Zotin. Ka njëherë sa për neve bajmë ortak me Zotin me padijen tonë. I shoqërojnë a Zotit me padijen tonë. Pejgamberi a.s. po i mëson sahab që këto fjalë janë ilaç edhe për ata njerëz që vujnë për depresionit, vujnë për paknatësisë. Rufi'at al-aqlam, ju ngrit lapcat. Gjyra është tharë, duhet mu pajtu me ato që Allah na ka shkru, e kjo është bile edhe kushti i imanit. Kushti i gjashtë i imanit është an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi hulvihi wa murrihi min Allah Ta'ala. Kushti i gjashtë është me besu kaderin e Zotit. Hajrja dhe sherri, e ëmbla dhe edhta jenë prej Allahut të madhnushëm. Ose në transmetim tjetër të këtij hadithi, pejgamberi sa mi ka thënë Abdullah ibn Abbasit, wa'lam anna ma akhtaka lam yakun liyusibak. Dhe dije që çaja që tu ka shmang nuk ka pat mundësi me të godit. Dhe ajo që të ka godit nuk ka pat mundësi me të shmang. Pra dije që çfarë do që të ka ndodhur në jetën tënde e ka emrin qader. Caktim që jashtë atij nuk del asgjë. Hadithi 64 është një hadith që imami vetëse po na e shtjellën çështjen e bindjes në shikimin e Zotit, edhe po thotë që ai që e ka bindjen që Allahu e shikon, edhe është në përcjelljen e Zotit çdo herë, kanë me ju madhru ose kanë me ju rrit gjunahet. Besimtarët e sinqert,
që janë në bindje se janë në përcjelljen e Zotit çdo herë, gjunahet e tyre i duken të mëdha. Për me na vërtetu këta, na sjell hadithin e 64 që është thënie e Enes ibn Malik. Enes ibn Malik ka qenë sahabi që edhe ky ka qenë i ri kur ka vdek pejgamberi alayhis salam. Ky po i thot tabenëve, gjeneratës së dy që ka ardhur mas pejgamberit alayhis salam. Po i thot innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri. Jo jeni të i bë disa punë që në sytë e ju janë më të lehta se sa çimja flokët. Në sytë e ju janë shumë të thjeshta. Mirë po na që të punë, në kohën e pejgamberit alayhis salam i kemi llogarit minal mubiqat, prej gjunaheve shkatërruese. Enes ibn Malik ka vdek në vitin 93 hijri. Pra, ky po i thot njerëzve që veç 80 vjet ose 70 vjet mas pejgamberit alayhis salam po i thot jeni të i bë disa punë që në sytë e ju nuk kanë pesh hiç. A më pasha Zotin kohët pejgamberit alayhis salam na i kemi llogarit për mëkateve shkatërruese. Pse na ka përmend imamin çet hadith te kapitulli që fol për bindja në shikimin e Zotit, për shkak që të konsiderim të mëkateve deri në këtë shkallë e bën bindja jote se Allah është duke të pa. Nëse njeriu ka bindjen çdo herë se është në shikimin e Zotit, për një me gjunahet e vogla i rritën, edhe i bëhen të mëdhaja. Nga se, sikur se ka thënë dietarët, besimtari nuk e këshyr në madhësinë e mëkatit, po e këshyr madhësinë e atij të cilët po i bën mëkat. Nuk e këshyr madhësinë e mëkatit sa mëkati i madh ose i vogël, po e këshyr madhësinë e Allahut, madhërinë e Allahut. Andaj ka thënë Abdullah ibn Mesudi, besimtari e shet gjunahun e tij si një mal, që vetë sa si ka rënë mbi kokë. A munafiku e shet gjunahun e tij si miz, ka lënë, thot e largon me dorën e tij edhe nuk i kushton vëmendje. Pra Enes ibn Malik po i thot, disa punë në kohën e pejgamberit alayhis salam kanë qenë shkatërruese. Mundi me paramenu cilat punë. Njëra prej tyre që i gjeta në komentim të këtij hadithit është el-ghish, mashtrimi. Mashtrimi në kohën e pejgamberit alayhis salam është konsideruar gjuna i madh. Subhanallahu, në kohën tonë mashtrimin Allahu na përmirësoj gjendjen e sheh të vllaznia musliman. Edhe nuk e konsiderojnë hiç për të madhe. A pejgamberi sa më ka thënë, men ghashana falaysa minna. Ai që na mashtron neve mos e llogarit veten për muslimanëve. Nuk është prej neve ai i cili na mashtron. Pejgamberi sa më ka thënë ai që na mashtron, qoftë në shitblerje, qoftë në njënë prej premtimeve të tina, ai që na mashtron në fjalët të tij, nuk është prej muslimanëve. A që e ka shtrëngu pejgamberi sa më çështën e mashtrimit. Mirë po në kohën tonë, subhanallahu, është se mashtrimi na u ka bë shumë i lehtë. Ose cilësit e munafikëve. Idha wa'ada akhlaf. Kur të premton, nuk e man. Kur të flet, gënjen. Mirë, kohën e pejgamberit alayhis salam kush i ka pat këto, është konsideru munafik në vepra, jo në iman, po është konsideru me cilësitë e munafikut. Sot i sheh shumë prezente tek ummeti edhe tek muslimanët. Ose gënjeshtra. Pejgamberi sa më ka thënë njeriu gënjen hatta yaktubu inda Allahi kadhaban, derisa arrin me një pikë saqë edhe tek Allahu shkruhet gënjeshtar. Jo më tek njerëz, tek Allahu shkruhet gënjeshtar. Gënjen njeriu, gënjen Allahu musliman edhe nuk e ka atë problem hiç, edhe madje konsideron këta si diçka shumë të vogël. Ose runa Zot fitimi pe haramit. Thot pejgamberi sa ka marrë një kohë kur njeriu hiç nuk e ka det pe kafit në rrezikun e tij, pe halalit ose pe haramit. Njëjtën e gjana në kohën tonë. Thot Enes ibn Malik, pra janë të ndodhur disa gjëra në mesin e ju o ummeti Muhamedit alayhis salam, saqë në kohën e pejgamberit alayhis salam i kemi konsideruar shkatërruese, ndërsa ajo po i konsideroni të vogla fare. Hadithin 65, imami na sjell një hadith që na tregon se besimtari arrin në devotshmëri
në një pikë sa që e lën gjunahun jo për shkak të frikës ndaj Zotit, po për shkak të turpit të tij ndaj Zotit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Inna Allah ta'ala yaqar wa ghayratu Allah ta'ala an ya'ti al-mar'u ma harrama Allahu alayhi. Allahu xhelozon, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhelozon. E xhelozia e Allahut shfaqet kur njeriu, robi, bën në njënën prej harameve ose prej atyre që Allah ja ka bë haram atij. Allah xhelozon, o qëllimi xhelozon sipas madhërisë së tij, jo xhelozi qysh është xhelozia e njeriu. Mirë, po kjo xhelozi është kur e sheh robën e tij në haram. Pra Allahu ka aq dashuri të madhe për robën e tij, për njeriu, sa që kur e sheh njeriu duke bërë gjuna, xhelozon. Xhelozon nga se njeriu është krijesë çaq e shenjtë edhe me vlerë tek Allahu, sa që këtë na kemi qenë në shpinën e babait tonë Ademit a.s. kur Allah i ka thonë me lajkeve, usjudu li Adem, bini sejdë Ademit. Ose sikur se thot Allah, wa laqad karramna bani Adem, na shumë i kemi nderuar bitë Ademit. Tash Allah shkaku i kësaj dashurie që ka ndaj neve, normal që xhelozon. Nga se është e ditën se xhelozia ndodh vetëm për diçka të çmuar. Njeriu nuk xhelozon për dikon që s'e don. Ti shoj raportet e tona njerëzore. Nëse nuk e don dikon, ose nuk don diçka, ti nuk xhelozon as për to. Ti xhelozon për diçka që konsideron të çmuar. Allahu xhelozon për robën e tij. Xhelozon kur e sheh që është duke adhuru dikon tjetër përveç tij. Andaj ka në transmetim se Allah thënë ditën e Kiametit, pasi që shkatërron tokën edhe qiejt, edhe i bën bashkë ato, thotë: Ejnë alladhina ashu fi khajri wa abadu ghajri. Ku janë ata që kanë jetuar në hajrin tem, a kanë adhuru dikon tjetër përveç meje. Xhelozi që kjo është, ti kum dhon të na të mirat. Ti kum ki ke jetuar 70 vite në hajre e në të mirat që Zoti t'i dha. Qysh adhurove ti dikon tjetër përveç Zotit? Xhelozon Allahu kur e sheh që zemra e robit të tij është lidhur me dikon tjetër përveç tij. Edhe këtë xhelozon Zoti. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Inni abra'u ila kulli khillin min khilli. Unë, thot pejgamberi alaihi salam, kum hiq dorë për çdo miqësie me përjashtim miqësisë me Allahun. Walau kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu ibn Abi Kuhafa. E sikurse të kisha marrë dikon për mik, kisha me marrë të birin e Abu Kuhafës, Ebu Bekrin. Të kisha pa dikon dost, mik, khalilen i bjen, mik shumë ngusht, kisha me marrë Ebu Bekrin. Wa inna sahibukum khalilullah. Mirë, po që këtë dosti shoku ju e ka vendosur që për dost me pat veç Allah. Shiko ku ka arrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që zemrën e tij me lidh vetëm me Allah. Allahu xhelozon kur e sheh zemrën e robit të tij të lidhur për gjana të kota. E sheh që zemra e robit të tij u lidh për dunjallak, u lidh për intereset e kësaj bote. Xhelozon Allahu në raport me robin e tij. Andaj njeriu duhet me i pat parasysh dashurinë e Zotit, duhet me pat parasysh shikimin dhe çështën për sjelljen e Zotit çdo herë, dhe duhet me pat parasysh mirujt mëkateve për atë sa ka mundësi. Hadithin e 66, imami na sjell një hadith pak më të gjatë, e që na inshallah kemi me lënë për dersën e ardhshëm, për shkak se imami tash na sjell një ngjarje se si duhet me pat parasysh me përjetu shikimin e Zotit. Pra dhe që tash sikur se po thotë ju tregova çu do të me realizu, tash të shohim në praktik e çfarë ngjarje është kjo, e shohim na inshallah në takimin ton të ardhshëm. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.